Ne nuk kemi pak histori të njërzve të zakonë shumë që kanë dërshuar botën. Njërës që kanë lindur dhe kanë patur një fili modest që kanë dalë nga rësira, herojnë të pa parashikuar, të pa njohur dhe të pa pritur. Herojnë të pa dukshëm, është e vështirë të përfytyrosh që jetë kajsh të famsh me të jenë si jeta juaj dhe imja, por pavarësisht të arritjeve, të gjithja njërës, dhe deri në një farë shkale të zakonqëm. Pra ndaj pyetja që lindësht, qëfar mund të bëjt dikur si unë dhe si ju për të ndërshuar botën? Po shkoj dhe mëtej, qëfar mund të bëjt dikur si unë dhe si ju për të ndikuar botën për përjetësin? Si ata që kanë qënë për paranesh, pavarësish nga mosha, vendi, shtati, e shkuara ose e ardhme e supëzuar, kur ne ja ofrojmë jetën përëndisë s'ka rëndësi se sa e zakonshme është, përëndia e merë dhe e përdorë për të ndikuar në mënyrë të jashtë të zakonshme. Kjo është historia që gjejmë në Bibël her pas herë. Njerës të përëndis, profetë të ti, apostoj të ti, të gjithë në duke mesatar të zakonshëm, deri sa përëndia punoj në ta dhe për mes tyre. Në këtë mënyrë, di kurse si ju mund të ecë në hapat e njerëzve të mëdhenjë që kanë qenë më parë, ashtu si ata, dhe ju mund të jetoni një jetë me qëlimë, me kuptim, me synim, dhe të jeni dëshmitar të veprave të jashtë të zakonshme të përëndisë për mes jush. Përëndia ishte duke kërkuar një njeri të tjilë, por a është duke kërkuar edhe një njeri si ju. Jo. Unë jam David Jeremia, mirëse vini në moment vendimtar. Këto ko po studiojmë jetën e profetit Elia në një seri mesajsh me titën, dikush si ju. Jo. Po se përëndia po kërkon njërës të zakonëshëm, që ti besojnë ati të bëjë gjërët e jeshtë zakonëshme. Elia ishte një njëri i tjë, por Elia zbuloi diçka që edhe ne duhet të mësojmë. Besimi mund të qojë në rezultatet e jeshtë zakonëshme. Shkërimi nga të që besimi është i jesh i sigurt për diçka që nuk mund të shohësh. Për botën, besimi duket si diçka plotësisht jo logike, por për një fëmi të përëndisë është elementi thelbësor për jetën e krishterë. Profeti Elia zbulojë se besimi kërkon bindje, dhe kur Elia ju bind përëndis, a i përjetojë fuqin e përëndis në mënyrë të mbinat të Më ndishtë një për mesajin e sotëm me titull furra e Besimit, nërsa zbulojmë se si Elia eci me antë besimit dhe jo me antë shikimit, si që mund të bëjmë edhe ne në programin e sotëm të moment vendimtarë. Falem që pëndisht një moment vendimtar, po ju lëm me mesajën e sotëm të doktor Jeremias, fura e besimit. Përëndia i dha Elias disa përvoja të i zakonshme. Sa për ju shë dini që përvoja është mësuesi mëj mirë, sa për ju shë dini këtë është të vërtet. Problemi është se përvoja është një mësuesi ashpër për një njërësue. Nuk marim më parë mësimin dhe pastaj bëjmë provimin por bëjmë provimin në filim, pastaj më marim mësimin. Kjo po ndodh edhe me Elian, përëndia po i mëson Elia si të mështete të ka i dhe pastaj të mësoj për e ti, por në filim bëhet provimi dhe pastaj meret mësimi. Nëse do të dinim se cilat ishin mësimet, do të ishim të përgatitur për provimin, por nuk e dim se cilat janë mësimet derisa të vi provimi. Kjo është një nga rësuet, sepse shpesher jemi të utuar kur në jetën tonë ndodhin gjëra dhe Perëndia po punon në jetën tonë sepse nuk e dim se çfarë po bën ai. Ai na jep një provim dhe mësimet vijnë më pas. Herën e shkuar që folëm për Elian, ai po qëndronte në projin Kerith. Aty ai duket se i beson Perëndis ai shumë sa ç'mund të bëjë një njerëz në situatën e tij. Ai ishte duke pir ujë nga proi dhe po hante nga sqepat e korbave. Megjithatë, pas një farkoje proi u bërë Dhe më pas rrëkeja u bërrym dhe pastaj rryma u bë një curim. Dhe në fund një mëngjes nuk ishte më asgjë. Dhe në kohën kur Elia ishte në fund të prorit, Bibla thot atëherë Zoti i foli duke thënë "Çohu dhe shko të vendosesh në Sarepta të Sidonitëve, sepse atje kam urdhëruar një grua të ve të të siguroj ushqim." Në historinë e sotme, Perëndia do t'i mësoj Elias edhe neve Disa mësime mbi besimin, ba një shënime, kjo vjen direkt nga fjale e përëndis. Gjëja e parë që do të mësojmë është se kërkesat e besimit mund të duken të pa Duhet të them se ndonjëherë përëndia në thotë që të bëjmë diçka me besim dhe kjo nuk bën kuptim për ne. Sigurisht nëse uzimet e përëndis do të ishin plotësisht logike nuk do të kishte nevoj për besim. Nëse do të mund të kuptonim gjithë shka, besimi do të ishte i panevojshëm. Kur përëndia të kojë Elia në përrojnë e tharë, a i i tha profetit të bënde disa gjëra që në si përfaqe, thjeshtë nuk kishin as pak kuptim. Së pari, rruga që a i tha i tha ti të merte ishte e pa logikshme. Vargjet 8 dhe 9, atë zoti i folit duke thënë qohu dhe shkotë vendosesh në sarepta të sidonitve të ndërmarë është një ultim 160 km në këmë gjatë një zje buke dhe ndërkoj që mbretresha po kërkon të të vras, nuk ka shumë kuptim. Por kur ne jetoj me besim në njëherë në kërkojt që të bëjmë gjëra, që as vetë nuk do të mund të i shpigonim do të. Rruga ishte e palogjikshme, vendi duke i palogjikshme, bëhet më keqë në vend që të përmirësohet. Mësojmë shumë gjëra për Sidonin, ku a i përshkonte, të një mbretërve 16.31, ku shkrymin a thot kështu për Ashabin, mori për grua Jezebelën, bijën e edhbalit, mbretit të Sidonitve. Ta një më gjoni me kujdesë. Përëndia, e nëzori Elian, i ashtë Izraelit, në Sidon, i cili ishte atë i Jezebelës. Tani nëse po përpiqeni të fshiheni nga një mbretëreshë lig, ka mundësi të mos zgjidhni për t'ia mbathur atë dheun e saj. Nuk do të fshiheshit të të afërmit e saj, nuk do të shkonit në një vend ku adhuronin Baalin, por gjithsesi pikërisht këtë i tha Elias Perëndia. Rruga nuk kishte kuptim, edhe vendi nuk kishte kuptim. Edhe personi i zgjedhur nuk kishte kuptim. Zgjedhja e tij dukej e palogjikshme. Vargu 9. Çohu dhe shkot vendosesh në Sarepta të sidonitve, sepse ati kam murdhuruar një grua të vetë të të siguroj ushqimin. Tani nuk e di nëse e keni vënë re apo jo, por Biblia në uzonë ne që të kujdesemi për vejushat. Por ende nuk kam gjetur asgjë në Bibël që i uzonë vejushat të kujdesen për ne. Por këtu përëndia urdhron e lian që t'jam bath të kënjë vejush, dhe jo të kënjë vejush do si do, por të një vejush e varëfër. Në fakt, kur Elia e takon atë te portat e qytetit, ajo po vdesurie dhe po përgatitej të gatuante vaktin e fundit. Së pari thahet proi dhe pastaj Perëndia e dërgon profetin e tij te një vejush që po vdes. Nga këmë vështrimi jënë, edhe kjo është e palogjikshme. Dua të them se përëndia ti nuk i dha një lumë, por një prua. Përëndia nuk e drejtoj të një grua e pasur, por të një vejush e varfër. Nuk e drejtoj të një vejush e breje, por të një vejush jo e breje. Jezusi e përdori këtë histori me këtë vejush si një shembul kura i po predikonte miqve të ti në dhjatën e re. A i po predikonte në lagjen e ti dhe po përpiche që të shpegon të atyre sepse një profet nuk respektohet në vendin e ti. Sepse njerëzit që e njihnin Jezusin aty ku e ishte rritur në një farë mënyrë besonin tek ai, por nuk mendonin se ai ishte kaq i rëndësishëm dhe padyshim që nuk besonin se ai ishte biri i Perëndisë dhe që duhej adhuruar. Pra ndajt Luka kapitulli 4, ledzojmë këto fjallë, në të vërtet po ju themë se asë një profet nuk mirë pritet në atë dhe unë e vetë, Jezus ju o tha këtë miqve të ti. Në të vërtet po ju themë se në kohën e Elias, kur qieli unë byllë për tre vjetë e gjashtë muaj dhe u bë një uri e madhe në të gjithë vendin, ishin shumë të veja në Izrael e me gjitha të të kas njëra nga ato nuk u dërgua Elia përveç se të një grua e ve në Sarept të Sidonit. Tani nuk e di nëse mba një mënd këtë nga dhjatë e re, për më lejoni që t'ju arifreskoj, kur Jezus i e je përfundoj këtë predikim të shkurtër. Njerëzit që e dëgjuan ishin ajtë të zemruar dhe të gjindos, sa u përpoqen të ahidnin nga shkëmbi. Zemrimi tyre unëzit për shkak se Jezus i u kështë kujtuar se Elia u tërgua jashtë Izraelit që një grua jo hebreje të kujdese i për të. Përëndia, kishtë lejuar një grua jo hebreje që t'i shërbente profetit më të famë shumë hebre dhe pastaj flasim për gjëra që duken të pallogjikshme. Rruga nuk ishte e duhur, vendi nuk ishte i duhur dhe as njeriu nuk ishte eduri, po i duhur, po të ishte Elia. Udhëzimet e Perëndis për të ishin në kundërshtim me çdo gjë që kishte kuptim për të nga këndvështrimi njerëzor. Një nga gjërat që mësojmë kur ecim me Zotin është se a më dëshmon njëri për këtë është se ai është ndryshe nga ne. Duke qenë se mendimet e mia nuk janë mendimet tuaja, dhe as rrugët tuaja nuk janë rrugët e mia, thot Zoti. Ashtu si qiejt janë më të lartë se toka, kështu dhe rrugët e mia janë më të larta se rrugët tuaja dhe mendimet e mia janë më të larta se mendimet tuaja. Këtë javë kam lexuar disa fjalë nga pena e Mark Buttersonit. Ai thot besimi nuk ka kuptim, besimi bën mrekulli. Besim është të jetojmë për te i pes shqisave tona, besim është që të jemi të sigur të përgjërat që nuk i shojmë. Një dimension i besimit është përfiturimi që pes shqisave tona nuk mund t'a dalojnë apo t'a konfirmojnë. është një percetim ndjesor shtes, kjo është arsyja pëse besimi shpesh duke si diçka jashtë realitetit. Mund t'a përfyturoni vetën në vëndin e Elias dhe me udzimet që mori për atë që sa po kishtë zbuluar se duaj të bëndë Kërkesat e besimit mund të duken të palogjikshme, reagimi besimit duhet jeti me njërshëm. Vargu dhjetë thot, a i unë ngrit pra dhe shkoj në sarepta. Nuk kemi të dhëna që a i thot, zot, a mund të ma shpjegosh pak më shumë këtë? Doa them, a mund të rime dhe disa dita bisedoj me dhe të zgjidhim pak të gjë? Sepse ju siguroj se ashtu si për disa prej jush nuk pati kuptim kur ju e që përëndia do të bënde diçka të til, a që më pak kuptim kishtë për profetin, por shkrymin e thot se sa po përëndia foli, Elia u bindë A i shkoj me njëherë në Sarepta, me fjalë të tjera, a i nuk priti dheri të nesërmen për të bindur për atë që përëndia i kështë e thirur të bëndë të sot. Jo kam thënë edhe më parë këtë, sot është fjale e përëndis, nesër është fjale e satanit. Me surdhërimit të përëndis dhe bindjes ton gjendet djerina e satanit. Kur të gjojmë atë që përëndia në thot që të bëjmë, në duhet themi unë do të bindem sot, dhe nëse nuk e themi këtë, do të gjojmë fjale nesër, të në vesh mbase edhe derisat të vdesim. Më përqenë ajo që thot psalmisti për këtë, a i thotë, pa asë një më dyshje, nëzitova të respektoj urdërimet e tua. Kur përëndia fletë në lëvizim, mund të na duket e pa palogjikshme, por nëse dim që po fletë përëndia, ne e bëjmë sepse dim që gjatë rrugës do të zbulojmë, ose përëndia do të na i shpigoj, ose thjesht do të na thotë, do të ta shpigoj këtë në parajsë. Pra kërkesat e besimit mund të duken të palogjikshme. Kjo është ajo që mësoj Elia, por reagimi ynë i besimit pavarësisht gjithçka ja duhet të jetë i menjëhershëm dhe rezultati i besimit do të jetë udhëzues. Tani vini re se çfarë na thuhet në vargun 10. Sapo arriti në portën e qytetit, ai pa një të vë që mblidh te dru. Ai e thirri dhe i tha: "Shko dhe më merr pak ujë në një enë që të mund të pi." Nërsa jo po shkonte për të marruin, a jethiri dhe i tha, Mësil edhe një copë buk, pra i thatë merte edhe buk bashk me uin. Aty të porta e qytetit, e lija pa atë që përëndia i kishtë premtuar ditë për para, një vejush. Profeti duket se po provon nësa jo ishte apo jo vejusha që përëndia do që të takoj. se Mbasa i pomendon, kur të sho këtë vejush, do t'i them se duat pi pak uj, dhe nëse mësil uj do t'i kërkoj edhe diçka për të ngrën, dhe nëse ndodhin këto gjëra, do t'a kuptoj që kam gjetur njeri e dukur a i nuk po kërkonte shumë. Por ajo që po kërkonte ishte shumë për këtë grua. Në vargun 12 letëzojme, ajo u përgjigja ashtu si që është të vërtet që ronë zoti për ndje ytë. Buk nuk kam, por kam vetëm një dorë miel në njen dhe pak vaj në një qyp. Dhe tani po mbledh dy të sopa dru për t'i përgatitur për vete dhe për djalin tim do t'i ham. Dhe pastaj kemi për të vdekur. Nëse do tisha e lija, do të mendoja, te kjo më dërgove përëndi. A i shkoj në sarepta, duke pritur që të pak të ndo të sigurohi pak më shumë nga jo që kishte në kërith. Por me sa duket, a i nuk do të merte asatoj që kishte në kërith. Mbase nuk do të vdiste nga etja, por duke i se do të vdiste nga uria. Gjithsesi Elia lija ju përgjigjve jushës me besimë. A i besoj fjallës së përëndis, a i pa përtej rethanave të vështira tek të këpremtimet e përëndis, edhe pse vejusha nuk ishte asë dy drunjë për të bërë një zjarë, Elia urdroj drekën e ti. Elia i tha, mos ki frikë, shko dhe bëj si the, por më parë bëj një kulat të vogël për mua dhe silma, pastaj do të bësh për vete dhe për djalin tënë, sepse kështu thot zoti përëndi e Izraelit. Ena e mielit nuk do të mbarojë dhe qypi i vajit nuk do të paksohet deri ditën që Zoti do të dërgojë shiun mbi tokë. Elia është një njeri i besimit. Dhe tani ai do ta sfidojë këtë vejush që të një grua besimi. Dhe shkrimi na thotë se ajo u bë pikërisht kështu vargu 15. Kështu ajo shkoi dhe veproi sipas fjalës së Elias. Në përgjigjen e kësaj vejushet dhe tek ajo që ajo bëri, ne mund të gjejmë udhëzime për vet jetën tonë, ja se çfarë mund të mësojmë nga kjo vejush. Nga e gjithë kjo histori mund të mësojmë se si ti zotrojmë gjërat tona. Kur takohemi fillimisht me këtë vejush, ndërsa Elia hy në qytet, shohim se ajo po mban fort atë që ka dhe po thot Ky është i vetmi ushqim që kam për vete dhe për birin tim, por kur e shohim Më pas, kuptojmë se duart e saj janë të hapura dhe po ja sjell si Elias duke i thonë urdhro Elia. Kjo është për ty. Si mund ta shpjegoni një ndryshim të tillë në jetën, zemrën dhe në veprimet e kësaj gruaje? Më lejoni t'ju bëj këtë pyetje. E dini se si ti zotroni gjërat që keni? Ja se çfarë duhet bëni. Duhet hapni duart. Nësa jo që keni nga përëndia është në duar të oja, por ato janë duke shtërënguar forta të që keni, mund të mbani vetëm për një kote shkurëtër, por përëndia nuk mund të vendosë do të gjithë tjetër në duar të oja, sepse ato por shtërëngojnë forta të që keni. Por kur ju i hapni duar të oja, përëndia mund të marrë nga duar të oja që fardo që a i do, si të shojmë edhe në këte histori, ja pra kjo është mrekulia, pas taja i mund të vendosë në duar të oja, atë që Ndërsa mësojmë mësimin e kryshtërimit me duart hapura, lind një pyetje, si populli i përëndisë sot, a jemi në të gatshëm, ti besojmë përëndisë me gjërat që ne zotrojmë, ky ishte mësimi që mësoj vejusha. Ajo gjithashtu për mësonde si të përgatite i për të ardhmen, për para se të jepte, vejusha po përgatite i që të vdiste. Sa të turbul të dukeshin për të gjërat në të ardhmen, Por kur ajo e i vetën në duart e përëndis, përëndia u kujdes për të ardmen e saj, dhe kur lërgojme nga ajo, ushqimet e saj po shumë fishohen. Ajo kishtë mësuar që të përgatitej për të ardmen, duke i besuar përëndis. Sot të koj shumë njerës janë teje të shqetsuar për të ardmen, qëfar do të ndodhë? Qëfar do të ndodhë me, me burimet e mija? Qëfar do të ndodhë me kursimet e mija, gjërat të tila? por kjo grua i besoi Perëndis. Mësojmë si të zotrojmë gjërat që kemi, në mësojmë si të përgatitemi për të ardhmen dhe mësojmë të vendosim Zotin të parin. Duket sikur Elia është shumë i ashpër me këtë grua kur e lexojmë në fillim, nëse nuk e shohim në thellësi, mendojmë nuk ishte shumë profet i dashur, por ai ishte zëri i Perëndis për këtë grua. A është profeti i përëndisë dhe po i thot asaj, duaj që të vendosësh zotin të parin në jetën tënde sili profetit të përëndis një kulaq të vogël në filim, dhe shkrymin a thot se ajo këtë bëri, kështu ajo shkoj dhe veproj si pas fjallës se Elias, vargu 15. Dhe Jezusi e përmbledh, Këtë mesaj në një histori të vogël me këto fjalë që a i tha gjatë predikimit në malë, por paras gjitha shkërkoni mbretrin e përëndis dhe drejtsin e ti dhe të gjitha këto gjëra do të ju shtohen. Kjo vejush vendosi përëndin të parin. Ja se cila është pyetja për ne, a kemi mësuar të vendosim përëndin të parin? Do njëherë në duhet njëtë të tërë për të mësuar këtë. Por nëse e keni bërë, qofte dhe për një periut të shkurëtër, keni përjetuar gëzimin dhe aventurën që keni vendosur përëndin të parin dhe i keni besuar ati të kujdeset, për ju a i gjithmon e bën këtë. Dhe pastaj mësojmë të lëm përëndin të punoj për ne. Ja se është premtimi, sepse kështu thot Zoti Perëndia e Izraelit, ena e miellit nuk do të mbarojë dhe qypi i vajit nuk do të paksohet deri ditën që Zoti do dërgojë shiun mbi tokë. Dhe ja se çfarë na thuhet për binjen e Vejushës. Kështu ajo shkoi dhe veproi sipas fjalës së Elias dhe kështu hëngrën ajo Elia dhe gjithë familja e saj për një kohë të gjatë. Dhe vargu 16 për mbushja përfundimtare e për premtimit. Ena e miellit nuk mbaroi dhe qypi i vajit nuk u paksua sipas fjalës që Zoti kishte shqiptuar me anë të Elias. Rezultati i bindje së saj ishte e saktësisht ajo që tha përëndia se do tishte. Një mbretërve 17, gjithashtu në mëson se kjo grua mësoj se shpërblimi i besimit do tishte frëmzuës. Kështu ajo shkoj dhe veprojë si pas fjales e Elias dhe kështu hëngrën ajo jo Elia dhe gjithë familje e saj për një kotë gjatë, ena e mjelit nuk maroj dhe qypi vajt nuk u paksua, si pas fjales që Zoti kishte shqiptuar me antë Elias. Dua që për një qas të mendoni pak për këtë më djoni me kujdes, nuk dua që t'ju shpëtoj kjo. Elia i dha kësa i gruaje vetëm një premtim të vogël nga përndia. Sepse kështu thot Zoti përndia i Izraelit vargu 14. Kjo frazë, sepse kështu thot Zoti, do të mbante atë për plot 2 vjetë, deri sa të mbaron të thacira. A e dini se në Bibel janë 31.173 vargje? Dhe nga të gjitha këto vargje, ajo grua kishte vetëm një, kështu thotë Zoti. Vetëm kaqë, dhe kjo e mbajtja të gjatë gjithë zi së bukës. Kur ne i besojmë përëndis, nuk kapë se tjetë në një ligjerat, shumë e gjatë, mund të jenë vetëm disa fjallë. Dhe kur përëndia fletë dhe në ndjekim atë, përëndia kur nuk premton dhe të mos e mbaj premtimin. E imaginoni do të gëzimin në shtëpinë e kësaj vejushe, gjdo mëngjes? njës. Duhet them gjdo mëngjes ajo zgjohet zgjone dhe djalin e saj. Troket në derë duke thënë Elia është koha të ngriesh. Pasta i shkon të dolapi bukës, ajo ngre ka pakun e enës mjelit. Dhe gjen pak mjel në fund dhe filon të mbledh të gjithin dhe pastaj hap qypin e vajt dhe shese në fund të ti ka fare pak vaj, mjaftu e shumë sa për të gatuar dhe për ushqimin. Dhe pastaj vjen Elia dhe ajo i thot, Elia, a do të bëjmë së bashku devocionin në këtë mëngjes? Këto nuk janë shkruar në Bibel, janë thesh gjira që i majgjino A do të në mësosh nga fjale e perëndis? A i majgjino se si ka që një jeta në atë shtëpi për dy vjetë, gjdo mëngjes, ka mjaftu e shumë për atë ditë. E kemi përqendruar vëmendjen tonë gjatë kësaj kohe që kemi patur te historia e Elias dhe Vejushës. Dhe në sipërfaqe duket sikur ata janë personazhe kryesore të kësaj historie. Por kemi edhe një personazh të tretë. Dhe ai është heroi i vërtet i kësaj historie dhe ky personazh sigurisht është Perëndia i Qiellit. Prandaj më lejoni t'ju tregoj se çfarë mësojmë për Perëndin nga kjo histori, gjërat që do të na ndihmojnë të ecim përpara. Së pari mësojmë se Perëndia punon në të dyja anët e procesit. Mendoni pak për këtë. Në librin e veprave të apostoj dhe Filipi, shë mira njërës që vinë të krishti në predikimin e ti. Dhe një ditë, përëndia është konë të Filipi në mes të këtiri zgjimit madhe i thotë e hey, Filip, duaj që të shkosh dhe të flasësh me një njëri, a i është rrugës, është etiopas, do tjetë një karos dhe me shumë mundësi duke ledzuar Biblën. Dhe kur Perëndia e thret Filipin nga Samaria, Perëndia e kishte thirrur tashmë e unukun Etiopas. Pra Perëndia po punonte në të dy anët. Ai po punonte me atë që dërgoi, ai po punonte edhe me atë që do të merrte. Nëse Perëndia ju ka vënë zemër që ti dëshmoni dikujt apo që të ndani besimin me dikë, duhet të jeni të sigurt për këtë, nëse është ai që po ju drejton, ai tashmë po punon në zemrën e personit me cilin ju do të flisni. Perëndia i tha Elias, largohu nga Kerithi dhe shko në Sarepta. Dhe ndërkoj që nga njëra anë po punon të për mes Elias, a i tashmë kishtë punuar për mes vejushës nga ana tjetër. Kur ju ecni me besim, bëhe një pjesë një procesit mrekulueshëm, përëndia punon në të dy e anë të rrugës. Numëri 2. përëndia punon që të nga bekoj ne dhe a i punon që të bekoj ata që preken nga ne. Pse do t'a adërgon të përëndia Elian të një vejush e varfër, dhe që ajo t'a ushqente të Elian, sepse përëndia e donëte këtë vejush. Dhe Biblia e mbështet këtë deklarat, në Bibel kemi më shumë se 80 referensat të drejt për drejta për vejushat. Psalmisti thot se përëndia është babaj i jetimve dhe mbrojtësi i të vejave. Përëndia doj që të bekoj si personin që merë, ashtu edhe personin që jepë. A i u bekua nga buka dhe nga uj që a i mori nga vejushat por Vejusha u bekua gjithashtu që priti profetin e madh të Perëndisë dhe sot ajo është një nga vejushat më të famshme të të gjithë historisë, si ajo që dha dy monedha në dhjatën e re. Kur ju jetoni me besim, Perëndia ka për t'ju bekuar dhe gjatë procesit të bekimit tuaj ai do të bekojë edhe të tjerët. E dini të qenit e ve është e vështirë, por kur ju jeni e ve dhe jeni e veja e Perëndisë, mund më të mështeteni në faktin që a i kur nuk ka për t'ju arruar. Përëndia punon që të nabekoj ne dhe ata që ne prekim, ja se cila është gjeje tret që mësojmë për përëndin, a i punon që të nabekoj nga cilësia dhe jo nga sasia e asaj që japim. Ashtu si vejusha e varfër në dhjatën e reqë dhe dy monedat e saj, edhe e veja në sarepta dhe gjithë shka që kishte dhe përëndia e nderoj. Qfar kishte ajo? Ajo kishte vetëm një krusht mjeli në njenë dhe pak vaj në një qytë. Dhe kur ajo ja dha Elias, mendonte se po jepte vaktin e saj të fundit. Tani Perëndia nuk e bekoi atë sepse ajo dha shumë. Me shumë gjasa nuk vlen as 500 darka në ekonominë e sotme. Por nuk kishte sasia e saj që ajo dha që kishte rëndësi, ishte cilësia e saj që dha ajo që ishte e rëndësishme. Nuk ka rëndësi ajo që keni në bank, ka rëndësi ajo që keni në zemër. Ja gjëja e katërt që mësova për Perëndin. Perëndia po punon që të na bekojë, ditë pas dite. Kur lexoj këtë histori më lin kjo pyetje, Zot, pse nuk e mbush plot enën me miell dhe qypin me vaj? Dhe mendoj se kësaj pyetje Perëndia do t'i përgjigjej kështu: Nëse unë e bëj këtë, atëherë ti do të besosh te ena, ve jo te kum. Dhe unë nuk dua të besosh te kena, dua që ti të besosh në mua kur përëndia e vendosje Elian të përrojë e i dërgojë korbat në mëngjes dhe në mbrëmje, me aqë ushqim sa ti mjafton të Elias për atë ditë. Dhe tani përëndia nuk do të lejoj që a i të ketë më shumë ushqim dhe vaj nga sa i nevojitet për atë ditë. Kështu në mëson Jezusi edhe ne që të lutemi, ne lutemi gjithmonë kështu bukën ton të përditshme në i e jepë sotë. Pra përëndia punon në të dy anët e procesit. A i punon që të nga bekoj ne që ne bekoj të bekojmë të tjërët. A i punon mbi bazën e cilsis dhe jo sasis. Dhe a i punon që të nga bekoj ne ditë pas dite. Biblia në thotë se vejusha e sareptës e pranoj Elian dhe si rezultat, a jo po pranonte të Jezus Krishtin. Mund të thoni ku në thotë kjo? Mateu 10.20 thot, a i që ju pranon, po fliste e për apostojt, më pranon mua. Pastaj ta dhe thot, a i që pranon një profet në emër të një profeti, do të marrë shpërblimin që i takon profetit. I njëti shpërblim është i vlefshëm për këdo që e pranon Jezusin me besim. Jezus Krishti e cën në botën ton me falje dhe me premtimin e parajsis. Gjeni se që farë ndodhë kër ne e pranojmë atër ne marim faljen dhe premtimin e parajsës. Dhe nëse nuk e keni bërë këtë, do doja që të lejoni Elian të jetë mësuesi juaj. Mund më më thoni apo pastor Jeremia, unë nuk i kuptoj dot të gjitha këto gjëra. Nuk e di nëse i kam të gjitha përgjigjet për pyetjet në jetën time. Dhe dua që t'ju them ju, nëse prisni derisa të merrni përgjigje për të gjitha pyetjet tuaja, nuk do bë kur të bëheni kurrë të krishterë. Ju bënit të duke ushtruar besimin në atë që Jezusi ka thënë dhe ja se çfarë ka thënë Jezusi. Ai tha, "Unë jam udha, e vërteta dhe jeta." Askush nuk vjen te Kati për vetëm nëpërmjet meje. Ky është një, vetëm një nga vargjet në shkrim, tek i cili e kanë vendosur besimin e tyre me mira e mira njerëz dhe janë bërë të krishterë. A nuk është koha që edhe ju ta vendosni besimin tuaj tek ajo që ka thënë Zoti? Falemderit që ishit me mua në moment vendimtar. Sa më shumë që studiojmë shkrymin, a më shumë arrim të kuptojmë që përëndia yn i dashur dëshiron të ketë një mardënje personale me se cilin prej nesh. Nëse doni që të filoni këtë mardënje dhe të siguroheni që do të kaloni për jetësin me të, thjesht duhet të pendojni për mënkatin tuaj dhe të kërkoni Jezus Krishti të bëhet Zotit dhe shpëtimtari uaj. Nëse ju e keni marrë këtë hapë besimi sot ju inkurajoj që të ndani vendimin tuaj me të kryshterët të tjerë në një shërbes apo kish besnike dhe që të vazhdojni të riteni në besimin tuaj. Zoti ju bekoft, me zipres që të takojme sërish herën tjetër, këtu në moment vendimtarë.